Personality, a personality știi ce e vera. Unii am mai bala, dar mi-e stărnă că n-are în timp. Exact, mi-am mincesi, sepse s-o lashtat im gjesit dhe ne të ikim në plajsh bashk. Bët plash palitra, nuk bët. Oh, sa në vaj ka njeri unë të pushoj. Pra njerës, ta keni këshim nga unë, mos hajni kur në plash me dy njerës që nuk bëjnë nëzgjë. Vetëm të rinjë shtrirë në djel, a merë rrisë të djelë që ti të parë? Në djelë do shpikim në plajë, do shpikim në bombë. Do shpikim raketën? Do shpikim pra. Njona, se ti ma rëzgjuar, tjetra... Se ti një e se, po, fane. Këtë peshirën e pas ke shumë bukur. Po arrova të them që dhe unë sështë të përbënë një qëtë madhe fyshë bëha fara. Ok, njërës, Antoni për të stoj pak datin dhe nësë është një grot, do të rrasë gotët dhe do futemi të lahemi. Ok, pak, ka pak që shumë lështërë, por është t'i shumë ngrok, që shumë është t'i trasën e. Unë nuk është të bëhe në një gjë interesantë, tak? Fjeshtë... Dhe ljatë t'i unë e kënë djeli. Për bëj vlog. Thjesht një reminder që fytyrën më rovi, më rovi. Pas ka shkri, pas ka shkri kemi djelën. Fani. Një... Ska që pëshirë jotë është? Dhe unë pra dajtë është. Hama, ha. Se ka nevoj edhe kjo, për krendilin, mësë nëzijet. Ti është njërë kujtes njërës që fytyrën të talyrën disa herë me krendilin e ditë. Edhe trupin, po fytyrën qikë më shumë. Jo si të shushet e mija, që... Copyright më aty. Blokka, blokka, blokka. Ta një njërës dhe i kip të hamë, kështu që... Jusë të kemi ngërë nëzitë dhe i tani, po. Ditë kodi në... Ditë kodi... Ditë koti në sot në plashë. Ditë koti. Së flasë në fajtorët. Flasë. Se ne kemi fletë gjumë. Që më në lakë jo, gjusë për shëgoja. Po normal. Jo, së fletë dremite. Ok, tani hajtë dikim të hamë. Ta nështë këtuash vetëm në fletë gjumë, me ndonë se ti po fletë gjumë. Dyrë gjoba, dhe te fugoni... Qa zgjove me si nuk isha të fletë? Ishe gati? Ja. Po të zinte? Ja. Mos gënje? Nuk po... Gënjen. Nuk po gënjen. Tani shikoje pak. Ja, njërës, ja. Artiola do hapi vlogun e radhës pas këti. Ok? Po soja që në fakt në fakt nuk është i thash gjë Ajlës më hapi vlogun e kaluar, po më hapi pëdashje. Më hapi dhe i. Që ishte dhe shkën nga jo? E, tu ma, tu, e, pak të rapjatë. E, tu ma, shu, di. Që si e?
diga Thomas, Suzy, gata la plata. Thomas? Thomas, Suzy, jo, gata la plata. Jo, si është Ajla? Si është Ajla e vërteta? Tomi. Anda la playa. Ua, po jo. Që është ajo, chop it like it's hot and it's a bit like it's hot. Unë e shuetë. Unë e shuetë. Unë e kam ditë gjithmonë që është drop it like it's hot. Po, shkon më shumë. Chop it like it's hot and it's a bit like it's hot. Herën kemi marr rukola, patate. Na falimir. Kola. Fanta portokall. Fanta eksotik. Nga që kemi shumë gjëra për të përbashkëta dhe i porsisim çdo gjë njësoj, e kuptoni vetë domethënë. Carolanda të preferuarat si gjithmonë. Dhe fatura për çdo që hëngëm edhe pim është 39.400 lekë. Mami që të ronë në sërat. Ska ishë. Pësoni një njërë se që bëjnë tre vetë në plashë. Shtrijen për një gjithë së morë së të futë është një ujë. Zionë pas një orë. Të fry pak në fakt edhe së pëtojmë i fare, po shiojmë, po rrimë shtërëjër, po qef, edhe një kërës që në vjenë në visitën. Njërës ju thash që u bë pak ftoht, nërko që vetëm në të treja rrimë shtërëjër, oke, jo vetëm në treja, po, në një pjesë shumë mirë e njëzë të plajën, pjesa tjetër është qiu. Gjumashe më e madhe që e gështon. Po, si batanie për dorë fustanin tim. Aha, tu që unë me i zë. Nuk e ti, TikTok në më barë. Ka i të qita për fëtë. Ska gjë është rruga që në qitës. Ha, më mëriza. Po do t'i këtë? Kjo! Në fali se në u përsh që kruga. Êshtë shush, shqipare. Nuk e di se që është me, po që u boka. Edhe më baroj njëve një kudita, sa hape dhe ndërë sytë. Po kam përshqime që këtë vlog në në ndërë kështu. Shumë zdoj që pasë këtu. Të ta vazhdoj akoma. Nesër, pas nesër, ndërësa nuk e di. Të fillo që bëjtë pak më të gjata, nuk e bëjtë nëse një dakord dhe njëherë në javë. Hello njërës. Së më sakë një mëngjes pas shumë ditësh. Pas gati 4 apo 5 ditësh nga gjerime të fundit që ju patë. Dhe sot është data 28 qërëshorë. Dhe është dita e fundit e punës. Dhe me thënë, unë sot largohem nga puna, largohem nga Aquamarine pas 2 vitesh e 7-8 muajsh. Mbaroj një cikl i gjatë. Mbaroj një cikl këtë i gjatë. Nuk e di. Nuk e di se qëfar ndjej në përgjithsi këto kohë. Duhet jemi lumtur që edhe pak dhe ikit edhe bashkëm e Denisin, të mërzitem se edhe lejt gjithë familjarët këtej. Bla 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 bla, po nuk e di. Po bëj pak flokët, shpejt e shpejt.
nuk i bëj kështu zakonisht, do të thonë mos më shkonin. Të shoh familjen sim. Andaj katastrofë. Vetëm sa të kem pak të rregullta se është ka gjëva, sa më këndurojë këtë nëzëtësin e kësaj. Sot ditë e fundit e punës, po nga ora 9 deri në orën 9 darkës jam aty, nga ora 9 deri në orën 9 darkës jam aty, që që do ta shijoj tamam ditën. Por që me gocën e punës do të takojmë sërish, sepse do bëhet një darkë për ikjen time dhe po do takojmë sërish, por do shkoj të takoj në një ditë kështu. Se tani pushim do jem. Okej, okay, kam dhe angazhime të tjera, patenta, kjo këtë andaj. Ju kam shkruar gocave një letër, më thënë, gocave të Aquamarine Tech. Ndërsa këto vete Aquamarine Arena nuk kam shkruar gjë sepse jo që nuk i njo, do të thënë. Thjesht këto gocat e tikut janë në situash something else. Do shohë në fakt se duha t'i marrë dhe në një që të vogël për kujtim. Do me thënë kam enduar të marrë disa bruzylyk me shkronja, e dini? Janë ato bruzylykët që kanë një shkronjë në mes, edhe vetëm nuk e di a do gjej. Dhe ato kemë mundësi, do me thënë që t'i marrë. Dhe t'ja ujap po sot, edhe t'y gocave që janë në Milano, do t'ja ujap, do t'ja ujap të puna. Ndërsa letra kam shkojtu për gjitha, nuk kurse kam shkojtu nga një letra për se cilën. Se nuk jam aq tip që bëj kështu gjyres. E datë dhe kam shkuar dhe nuk është në një letra shumë e madhe. Dhe t'ja u të regoj. Duhet të nëzitoj sepse nuk ka lezet që për ditë të fundit të shkoj vëmë. Sepse unë kam pak fiksim të onohem. Tu kam letrën. Okej, okay, unë kam shkrymin e vogël. Dhe nuk e di, kam shkuar ajsa. Mendoj që është mjaftuar shumë. Do shtë të përdojnë këtë letrën tjetër, por që nuk e di. Më duke që pëmbaron. Këto janë këpucët e mija njërës që jam kujdesur për këto, për kajt shumë ko. Mendoj që përveç meje, kujtime duke da ku marina nga unë. Se tani përbëhem shumë kësho. E diri njerës ku qëndronë për një kohë të gjatë në një vënd edhe thjesht nuk e
Krendi. Ok, po soja që edhe ku Marina do kjetë kujtime nga unë. Dhe thoni ju, pse? Këtë gjën e kam nduar dhe e kam realizuar unë. Ok, është magazin, nuk është se më prish në një pushëm të madhe, po ka kaj shumë kujtime, memories këtu, që jam të këto fotot këtu, edhe do jim gjithmonë. Edhe kur të vinë në gosat e tjera, këti andi, unë do jem po këtu. Edhe... kam një bosh lëk shumë të madhë së të makë që në shpikoj dotë. Nuk e di... E kisha menduar që do i kjo ki, kaloj pak një muaj, po tani që vinë a i momenti, seriozisht është një tjetër... është një tjetër një ndjesi. Dhe do më mungojnë shumë gjëra këtu. Do më mungojnë shumë gjëra këtu. Je shumë mirë. Ua, unë jam të më pa rëmë 300 muna. Në base nga që keqë nga ora 11 që jenë punë. Në është? Goca pacin. Pacin. Yes. Do vini për pushime andi? Po, pa ashtë. A, do t'ja u presë unë? Me le këtua, ja. Nila, pëse ka që qëtë, Nila, se... Se ka që për shumë pojë! E, pra! Nga... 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 Pra ndaj po pushon ti, pra ndaj s'tu fletë sot! Goca, ju kam shumë gjanë. Pacim, pacim, pacim. Tavolinave që ke bërë ti. Pacim. Pacim. Hello, hello, hello. Ja ku jemi nga një ditë tjetër. Nga unë. Një e papun. Sot është dhejnë me parë që nuk jam në punë. Dhe më duke sigur si është ka nga të dhe në pushimit dhe sigur nëse dëshkoj prapë. Mi që e kare nëse dëshkoj, jo për të përmuar, po... Do kaloj një herë andej. Dhe tani, unë për shetakoj një shoqe. Një shoqe, qëfar shoqeja? Që... E kam takuar... E nuk e kam takuar asë një herë, ose e kam takuar... E kam takuar vetëm virtualisht. Që të thotë, para shumë vitesh, ka qënë një tre në velë që shuaj kira liki ashk. Dëshurim e qëra, për gjitha ta që e kanë parë. Dhe ne kemi pas një grupë. Më ti, do të u shpjegoj e e gota. Tiri këtu po flasun. Pas të të shohim. Për shëndetje, ja ku jemi. Unë jam ajo gota që Albana për ju fliste. Unë jam Raimonda Mëzak. Albanën, sa vite kemi që njemi? Jemi pa fund kohë që njemi, por që ta dini juve, sot është ta kemi parë joni. Ta. Historia jonë është shumë e bukur. Historia jonë? Historia jonë njohë është shumë e bukur. Ne jemi njohur në një grupë WhatsApp-i, apo Instagram-i fillimisht, më t'ga bërë. Po, fillimisht Instagram-i. Ok, ka qenë Instagram. Ishte thjesht telenovela Dashuri me Qera. Ishim të fiksuara pas Omerit dhe Defne. Po, do të më rekordo të anë imaginës. Edhe duhet të ndanim kush do në Defne, kush do në Omerit. Pa, pa, pa. Edhe aty pas taj, për pos Defne, do Omerit, normalisht ne do diskutoni me dhe shumë gjërat të tjera. Hapim një grup në WhatsApp. Hapim grup në WhatsApp. Ka pas dhe gota të tja, kemi qenë gota grupi ma. E vite kisa gami vitër kam në Filin, akoma, kam Kimberlin. Këtëm të të zhja kam, këtëm të zhja kam. Edhe aty bëjni në diskutime nga të mëndurish me nga, se si duan burra. Bëm shumë gota, me thëmë drejten. Dëmë thëmë, ishim burgati nga 20 apo më shumë.
Kishte raste që nuk kisha internet, por gjuhet që të ndiqja se si ishte grupi, qa boj, mua betet, mos të mbisja. Kisha protagoniste pak a shumë. Dhe, po ka qenë shumë, shumë bukur. Aty, kemi një, do me thonë, duke që kur e njithim veten prej vitesh, dhe jo kish nga një grup sate. Okej, ne flisim për filmin, se fundi a fundit për filmin ishim bledur. Ishim bledur. Po normalisht kur rri dhe flet 24 orë me ca persona, flisim edhe për... Për fenomenet që ndodhin në film, për çdo gjë, për çdo gjë, për çdo gjë, për çdo gjë. Gjeni jetë reale. Madje kjo do ishte kunata ime. Çe do? Nuk deshi fati, nuk më morë. E kishte vllajën shumë bukur për zotin, ka qenë me sy blu i thaj albanez, unë këtë çundu. Edhe Sofia ishte në Mongoli tani dhe thot, "Okej, se sigurisht." Edhe disi ishte puna, ka qenë madje një muhabet e mbaj shumë shumë me mirë, kemi qenë duke fol për vjerrën dhe vjerrin, edhe unë thoja që unë e dua vjerrën dhe vjerrin, edhe Albania, vaj, jem fiq për të shpia i. Gjove mami, edhe babi, se shofi që, video. Që, më të jemë se atëshme. Duhet të marrë në konsiderat. Por, kjo do të aktu ndroj numrin. Ake? Pa, okej. Okay. Drove numrin dhe dole nga grupi madje. Kështë dhe di, a, unë baron filmin do mërë me këto, unë flasë me këto. U bezdisa. Po, edhe faktisht pas imbaroj dhe filmin dhe ne normalisht fillonim dhe u distancuam. Dhe s'po visi maj shumë, gjatë të janë dek, shumë. Drove dhe numrin kjo goza këshu edhe kanë kalu. Shumë vite kanë kaluar. Po sa këtë dhe se, ti kështë një 2000 ca follower, sa është kjo dasha këshu kjo, ti bëj follow back e dhe të ma e që i pasaj, po. Edhe i shkujta një mesaj të bugur Albana, se i thash më duke që unë të njoftu nga filmi. Po, jo, së më të ishë nga filmi, ti eshë më the, mos të njoftu që unë ty, edhe... Me ka që lashon. Me ka që lashon, kjo dhe unë tani u kuriozova, thash, ka më të njofti kjo mua. I bëj follow edhe unë, edhe shok që po filmin të ja. Edhe unë dhe mua shumë më duket. Po tani normalisht që është bukuruar unë tani më e bukur. Prandaj nuk kam pasur të raj apo jo. Raj apo Monda? Jo, ka qenë një emër tjetër, po se nuk e mbaj më. Nuk pas tritur unë ty. Po pra, ka qenë një shkurtim tjetër, as Raj as Monda. Nuk e mbaj. Vllai Jim ndoshta në një të ardhmë ta kujtohet. Me mesazhet e tjera. Edhe i them unë mos bëhet fjalë gjë për filmin edhe kem shkruar Defne dhe Amirin. Jo, s'ka mundësi, jo po të shneti këshu, jo po të shneti këshu, jo po t'i këshu t'ja shu, e neve. Ja ku jemi sot, me gjithë se pritë se, gabimi me madhe është se, pasi falem në Instagram dhe nuk jemi takuar. Po, e lam të takojmi, po unë e kam një gjë shumë të keqe dhe i kërkoj falje gjithë njerëzve që nëse më thua që do takojmi, se them do takojmi, po apo nuk ma lej me datë me orë, dje që unë harroj se kush më ka thënë. Edhe që ta dini, më e bukur është më tha Albana të martën, do të shkruaj sa unë të martën, edhe do lejmë ditën e takimit. Po, të thash edhe që më shkruaj se unë harroj. E ditë të bukur në tima. Erdi e marta, okej, më kujtoha para dite, po ishte herë edhe akoma, thash, nuk po shkruaj robit që ta një gjithë. Dhe thot po kjo, e thash do shkruaj më vonë unë harrova, Albana su kujtua mirë. Erdi e mërkura, plap. Unë kujtova, i shkruaj ta mirë më gjithë. Dhe thash, okej. Sa të jeti në mend kërë të pasi më njështë? Ti thash dhe, wow, më thash si shkrujt asa i bjodhe që jam. Faktikisht, jo për ta ju justifikuar vetëm, po edhe të hëndet martë kanë qënë gjithë në punë. Edhe ku ta më shkru shpi kam qënë këshu e dërmuar farë, dhe e martë ka qënë ta ime e fundit që do punoja, edhe kam qënë të këshu, unë dava nga gotat të janë dhej. Nisi se e kanë parë, se pa mërë para. Prandaj e rda unë që ti e ishë mërëgjin e gotat. Po. Edhe do t'ju takum. Për zotin. Këshu është, do të prenotoni, do më thoni. Të hënën, ora kaq, vendi këtu. Jo, merr një mend nga ana ime, edhe çoja një edhe një rikujtesë, një mesazh që Albana e kemi lënë orën 7 për të takuar. Unë të thash, shikoj se unë harroj, më shkruaj ti. Jo, e kisha pandaj të shkruaj ta. Të do na bëj, të thash. Faleminderit. Se do mund të shka thon fare dhe mos vetë takoj, sa të ja, do merr me atë Raimondun unë, e kam një herë që kemi fol atëherë dhe
do kjo takohet me mua e me... Ndori kokën. Bëhet VIP kjo tani. E kam shumë keqe këtë dhe e di, haroj shumë. Nuk e haroj. Si nuk harova unë sa. Ku i diet ku do ishte kjo goca? Po se pas ta do. Mi do takojmë edhe një herë para se të ikë. Datën s'ka gjë, nuk po e lej. Nuk po e lej se di që më del nga parashikimi, kështu që nuk po vi bash. Jo, sepse do ikim në plazh. Po ikim ose pishinë. Po. Kështu në djeli e? Ushim janë gjithë. Jo, në parti nuk shumë, ose kam të vruar. Okej, okay, nuk do ikim në parti. Do ikim në plashe se në bishina. Okej. Okay. Dakor? Okej. Okay. Okay. Kështu të jemi, pas taj kap në kafe, do në shimë. Jo, se ti e ke të shumë në djeli pushimi. Po, në gjithë unë tani nuk jam në punë, të shumë jam në kurs, për shumë të vire më të organizatë. Okej, okay. Do të pare. Kështu temi për momentin. Ja, do shikoni, do shikoni. Shpesoj mos na shihni në ndonjë kafe tjetër me vetanje tjetër të mbrapa. Por që po histori e bukur që ta dini ju me njerëz. Unë sa kishte marrë mendja kur që unë takohesha me një gocë që ka folur para sa vitesh thjesht në WhatsApp. E ta mendosh, goca që flasin që njën nga Instagrami, flasin në WhatsApp edhe takohen. Dhe takohen. Si që besoni në miqësi që mund të krijoni online, mos vinë në atë idenë që jo po nuk mund krijoni. Okej, këtu nuk mund ta themi se sërse njëf dhe ishë mirë dhe pale se si mund të në dali, po që... po që mirë. Që dini juve goca është gazetare, ka një profil shumë të bukur dhe të hapur, se pa kemen? Raimonda, viz, bashkë. Post, të marrë t'ju dela po jo. Po. Për momentin e kam privat, po s'ka gjë se mund ta bëj publik që atë të më shihni, që më flit lomë. Më ikin follow. Po më zot të bëj këto. Me të drejtën, edhe unë nuk e se kam dashur të mirë këto se kam sa kam në TikTok-u. Oh, Albana. Po që do në TikTok. Në YouTube kam 5400 subscribers dhe kam 2500 followers. Nuk më bëjnë follow në Instagram. Ka një natë. Nuk e përballojmë dot bukurinë e Albanës. Jemi konsciente. Shiko, ka një gjë, jemi shumë modeste që të dyja. Lavdrojmë veten për çdo gjë të vogël që mund të bëjmë dhe që mund të themi, kështu që e di çaj fash Albanës që parta, sku ta vishte. Unë erdha në lokal për Albanës, ta them vetë këtë si detaj, sepse unë jam gjithmonë vonë këtë e di. I thash që jam gota më e bukur e lokalit. Do më gjesh kollaj, thamë. Do më gjesh kollaj. Dhe unë thash, wow, po kjo. Sepse jam goca më e bukur. Pastaj ata që tjetrën që lokali nuk ka njëri tjetër të përshme. Andaj e po ne kemi thonë mbar se është shumë është lokali këtu. Nga ne erdhën. Që do shihemi para në një vlog tjetër dhe këtë ja u premtojmë që para se ti që të takohemi. Do shihemi në një vend tjetër, një vend më të bukur edhe do më ketë njohur më shumë albanat, do ketë mendim tjetër për mua. Të mirë, pozitiv. Shpresoj. Po ti e kuptoj që dhe në mësitë. Tamam. Kisha të gjyra në mend për Albanën, po tani thjesht po i konkretizoj më po shumë. Po i vullos, po. E vullos që... Unë ato qia që i kam i them për vendin time, jam gjithmonë me vënesë, haroj shumë. Po jam robi mirë, robi... Rob zoti që i ka për zoti. Rob zoti për zoti. Me gjitha të... Darda i ka bishtin mrapa, që të... Po të gjitha mrapa i kam bishtin. Darda më shumë. E pëse molla ku e ka? E së Albana. Inteligentja, Albana inteligentja. E... Defne do Meri. Ato në Terezi e kam po. Imaginoje, nashtë të kimi në një që në ndikë dhe e kimi pas të grupi. Sa më vërbë e që shumë bukën. Në bashkohet. Që se je diku aty. Edhe në që se na njifë, në që se mba në mënë të ftyra. Zori nuk e disa kemi. Zorë se harrohen. Më shtirë t'i harro të ftyra. Edhe dhe si kemi qenë më parën e si jemi tani e shumë të rëshimi më madhë, po hajtë mam. Kemi qenë më të shëmtuar, a jemi zbukur ose kemi qenë... Ose kemi qenë të bukur dhe jemi shëmtuar, dy janë mundësi. Që nuk po një kemi alternativa. Asë njerë. 100%? Asnjëherë 50%? Zero gjithmonë, apo si ishte gjë? Jo. Jo fal, asnjëherë 50%. Asnjëherë e sigurt, asnjëherë 100%. Okej? Ta keni nga unë këtë shprej e të sonë. Mos e përdorni shpesh. Tani po na shohin shumë njerëz të ditshëm se po xhirojnë vetë. Ka gjë, më sa intereson. Bëni follow dhe bëni subscribe. Okej, gota çuna çata jeni, nuk ka problem. Kam edhe çuna. Edhe çuna, akoma më mirë. Akoma më mirë, po. Për mua. Oj ti.
para 7 minutës të vlaj vjera vjeri. Inshallah nuk e shikë të e punë. Po bajt më pëqen vjera apo vjeri aqëm edhe të kemë mundësit të tjera, të kemë hapsirë. Mi afton dhe kunata. Okej, e mora aprovimi që më ka pëlqyre e ta. Dashe pa dashe. Ua, tani filloj muzika, kështu po mbyllim se na kap copyrighti. Pasim, pasim. Jemi.